Një martes në Kuwait ka zgjatur vetëm 3 minuta. Mund të duket e çuditshme, por është e vërtet, ku një çift u nda vetëm 3 minuta pasi u martuan. Nusja u tërhoq gjatë ceremonisë në dalje nga gjykata dhe kjo ndodhi vetëm disa minuta pasi lidhën kuror. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Arsyeja e ndarjes ishte sepse burri i saj e quajti atë budallaqe. Kjo ndodhi para të ftuarve dhe gruaja u zemrua aq shumë sa që i kërkoi gjykatësit ta prish me njëherë martesën dhe t'i shkurorzoj ata. Gjykatësi pranoi kërkesat e nusës dhe i dha ndarjen, shkruajnë mediat. Martesa 3 minutëshe çiftit është cilësuar edhe si më e shkurtra në histori. Ndërkohë shumë përdorues në rrjetet sociale uruan ish nusën për guximin e saj dhe u shprehen se do të kishin bërë të njëjtën gjë nëse burri i tyre me të cilin sapo ishin kurorzuar do t'i quante budallaqe.